mirë se vini në transmitim të drejt për drejt në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Në Jus Bashku, fillimisht, do të njemi me titull kryesor të gazetave për sot, jemi ditë e premte, dhe dhe shënon 8 prill për vitin 2022, në pas do të kemë si që të komunikojmë së bashku, se dhe kon temës ditës, do të dalim fakt të kë rezultatet e këshillimit kombëtar tek le të themi disa pyetje specifike siç është ajo edhe legalizimit të kanabisit mjekësor. Por ndajmë së pari zhvillimet në të përditshmet që kanë mbritur në redaksi, nisim me gazetën Panorama. Edhe kemi në ekran zhvillimin kryesor ka të bëjë pra me legalizimet. Lista e re me përfituesit në Tiranë dhe rrethe. Agjencia Shtetërore e Kadastrës zbardh emrat e 727 qytetarëve. Çfarë parashikon skema e re dhe lehtësitë që ofrohen për pagesën e faturës. Gjitha detajet mund të gjeni në faqen 10 apo edhe emrat në fjalë. Shqipëria drejt legalizimit të kanabisit mjekësor, kryeministri deklaron rrit ekonominë. Flamur Noka, legalizimi bandave të drogës, Shqipëria korridor i trafikut. Ecim me tira zhvillime, kemi rubrikën dosira për historim. Historia e Ludovikut i akuzuar nga Enver Hoxha si spioni që çoi italianët në bazën ku vraqe Malstafa. Shtrëmbrimet historike të kërkuara nga vetë diktatori për skenarin e filmit Vendimi në vitin 1984 për të dhënë versionin e tij në vrasjen e Qemalit. E lexoni në brëndësi, në foto është Enver Hoxha dhe majtas pra Ludovik Nika dhe faksimile e vendimit të dënimit me vdekje. Në atë kohë ka qenë një komunikat e gjykatës së nalt ushtarake. Ecim me tira zhvillime, presidenti inceneratorit Ilir Meta me ramën do merren vetë, çfarë bënte mafia më shumë në Sicili. Në Torino, çmontohet grupi i Ergys Dashit, kapen 80 kg kokainë. Albanologu Brenga e Johan von Hanit për Shqipërinë dhe shqiptarët e kohës së tij është shkrimi materiali që vjen nga Emil Lafe. Së fundmi do të jemi me opinionet dhe analizat e ditës së sotme. Nga Dom Gjergj Meta keni mundësi të lexoni legalizimi i kanabisit si kal Troje. Tjetër shkrim që vjen nga Ermir Gjinishi mbi nacionalizmin dhe religionin në Europën postkomuniste. Shpendi Topolloj shkruan nderim të përjetshëm për arshipipën dhe veprën e tij. Këto ishin gjitha zhvillimet dhe materialet e gazetës Panorama. Do të kemi mundësi që të lëmë pas këtë të përditshme dhe të vijojmë me gazetën Tema. Sali Berisha është në foton kryesore të gazetës Tema, pra ish kryeministri. SBA mund të përshkallëzoj dënimin për Berishën. Washingtoni zyrtar reagon i revoltuar pas sulmeve të Berishës ndaj ambasadores Yuri Kim. Unë jam tmerri i socialistëve dhe Ramës se i ka mundur gjithmonë. Si është e vërteta e kësaj deklarate të Sali Berishës? Kryegjyqtari i Tiranës refuzoi dorëheqjen e Agron Zhukrit nga çështja e PD-s, raporti sekret ka tendencë për turpëfshirë në veprimtari kriminale. Kryetari i Gjykatës së Tiranës, Petrit Çomo, ka refuzuar kërkesën e gjyqtarit Agron Zhukri për të hequr dorë nga shqyrtimi i çështjes së kuvendit paralel të Berishës të 11 dhjetorit, që më vonë pra Zhukri e mori atë vendim. Akuzat e Simon Stefanit, Mehmet, me probleme edhe me sjelljen e qëndrimit e djalit tjetër, bashkimit dhe nusës së tij që janë bërë, Gazeta Vion publikoi disa dokumente të nxjerra nga arkivi qendror i shtetit. Ecim me të tjera zhvillime në gazetën Tema. Sondazhi francezët dhe gjermanët refuzojnë hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Rubrika e përditshme, antena brenda familjes, Muli shpjegon pse Luli nuk donte të bëhej kryeministër. E vërteta e kryeministrit indian që SBA i bllokuan vizën ku gënjen Berisha. Kalojmë tek opinionet e ditës. Kanabis i licensuar apo legalizuar është shkrimi nga Mirobaze.
Kryeministri Edi Rama ka provokuar një debat i cili nuk ka lidhje me legalizimin e kanabisit, pohimi i tij se do të lejojmë dhe licencojmë prodhimin e kanabisit për qëllime mjekësore, është tërësisht i ndryshëm në thelb dhe në duke, por opinionin e plotë apo shkrimin e plotë e lexonin në brëndësi. Frok Çupi shkruan, Berisha duhet lidhur për llogaritë Amerikës. Shtëpia e bardh dje reagoje tronditur nga sulmet e Sali Berishës dhe deputetëve që mbështesin kundër përfaqësuesës së Shteteve të Bashkuara Yuri Kim. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, njerëz i dërguar i special i dashur për Ballkanin Escobar, pra e ka bërë këtë reagim. Nga Ylli Pata mund të lexoni, Tmerri i 30 vjetëve njohim më shumë Allenden e Narenda Modi se sa Mujo Ulqinakun. Aldon Lipe apo Aldo, si që njohin gjithë emisionit tashmë mitik të mëngjesit, pyeti edhe kjo opinion në brëndësi. Shumë shkurimi së fundi nga Andi Bushati, Rama mund të na e kursente një spektakl tek i cili nuk beson askush. Edi Rama mund të na e kursente një spektakl tek i cili nuk beson askush. Ai mund të mos në i dërgon dhe zarfat e këshillimit kombëtar poshtë dyerve të shtëpisë. Lëm pas edhe gazetën Tema. Vjojmë në gazetën Shqiptare. Në gazetën Shqiptare, zhvillimi kryesor për është rezultati i këshillimit kombëtar, i pyetjes për legalizimin e kanabisit mjekësor. 61% e njerëzve janë pro Rama legalizim kanabisit mjekësor. Këshillimi kombëtar, kryeministri lajmëron se shumë shpejt do të ligjërohet kultivimi i hashashit. Opozita kundër Rama hapen vende pune, do të eksportojmë jo president nga populli. Ballkani i hapur, shqiptarët e mbështesin. Në këtë foto është kryeministri Edi Rama gjatë konferencës së ditës së djeshme për përgjigjet e këshillimit kombëtar. Vjojmë me opinionet e ditës. Jenë dy shkrimi që pasurojnë pjesën e sipërme. Pyetjet e mbyllura dhe Ballkani i hapur është ajo çfarë shkruan Lutfi Dervishi. Nga Entona Bileka i keni mundësi të lexoni Demokracia e fantazmave të Edi Ramës. Gjendet sekretaria e gjykatës, 3 ditë zhdukur, dyshimi, hetime dhe për pengmarje për dosjet e pronave në Lezhë. U denoncua e humbur nga buri. 34 vjeçaria ka deklaruar se ishte në hotel në Lezhë dhe se ishte bllokuar celulari. Antarja e komisionit isha me pushime kur u kalua tenderi. Dëshmia për aferën e inceneratorëve më hoqën fletët nga dokumentet. Skandali policia shtetit nuk zbaton vendimin e gjykatës bllokon makinat e Bira Tirana. Shojmë të tjera zhvillime. Rëfimi, këthim në shtëpi në News 24, gazetari Eni Vasili të regon kur do të një sopën, por realizojmë Super Studio. Dokumentet ishtë për ndjekur lista e re me emrat e 1500 përfituesve. Legalizimet, lista e re pronarve për Tirana Rurale 2 dhe Korçën, publikimi kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore, ja si të kryeni aplikimin në Albania për të marrë tapin. Deklarata Shtete e Bashkuara të Amerikës, të tronditur nga sulmet ndaj ambasadores son Yuri Kim. Përfunduam edhe gazetën shqiptare, këto ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e kësaj premteje, menjëherë kalojmë me gazetën Dita, zhvillimi kryesor në cilën vjen nga Bedri Islami. E kemi në këto momente në ekran, por do të shohim me gjitha detajet. Po dështon perëndimi në Ukrainë? Pra le të themi kjo është pyetja që ngre Bedri Islami. A po dështon perëndimi në Ukrainë? Sanksionet kanë ndikuar pak dhe për më tepër, që nga dita e nisjes së luftës, Bashkimi Evropian i ka paguar Kremlinit rreth 20 miliardë euro vetëm për 3 produkte. Duket sikur perëndimi pret, ose thyrjen e ushtrisë ruse, çka do të jetë vështirë ose një marrëveshje politike në të cilën shteti Ukrainas do të rrudhet edhe më tej dhe Krimea do të jetë përfundimisht tokë e humbur, po ashtu republikat e krijuara në rajonin e Donbasit.
Non grata, deklarata e Escobar, tronditje e Departamentit Amerikan Shtetit me sulmet ndaj Kim dhe një kujtes për Mariza Linon. Nga Enver Kushi, mojkomin e qëndroj pranë në momentet tonët vështira. Deklarata e Ramës, Shqipria për shkondrejt legalizimit kanabisit. Lista e plot kaloi në testim, këta janë 1800 praktikantët e rinj për infermieri dhe fizioterapi. Dhe një zhvillim në pjesën e sipërme që vjen nga diplomati Shaban Murati, një lajm i keq nga Budapesti për interesat kombëtare të Shqipërisë dhe Kosovës. A ka më idiot të padobishëm në Tiranë që ëndërrojnë në diell se duke u mbura vecur me mitin e shpikur të një të ashtu quajtur e mbretëresh e Burgajetit, e kanë mallëngjyer dhe e kanë bërmike Hungarinë. Lëm pas gazetën Dita së fundmi me njerë dhe shkrimisht shojmë edhe Panorama Sport, do të marim zhvillimet sportive të ditës. Në futbolin në vend së pari, planet ekipeve së i takon le temi edhe sezonit ardhshëm, me gjithë se nuk është mbyllur sezoni aktual. Planet për Champions, Tirana synon në Lorenzo Villën. Sulmuesi Dursak në listën e dëshirave Bardhë dhe Blu, Shehi e donte që në verë. Dikur jepnin Borg Seferin, tani kërkojnë 23 vjeçarin nga Teuta. Ishë sulmuesi Teutës, Elton Koça, qam kur ushtarët në aprishën fushën me urdhër të Safet Zhulalit, Partizani më del në ëndër. Shën pra në foto është Elton Koça me baban e ti humoristin Roland Koça dhe në një dy luftim pra në ndeshje futbolli me Luan Zmijanin. Financat, UEFA ndryshon rregullat, dridhen klubet shqiptare, në foto është presidenti UEFA-s Aleksander Ceferin. Speciale, portiret e mi vjeçarit sa shumë talente mes shtyllave. Mbrojtës i amnistit tek Dinamo kthehet Sofranak. Elvin Beqiri Vllaznia gaboi me Bërdaric. Ish kapiteni analizon shkodranët, janë të rënduar psikologjikisht dështim pa Europë. Flet trajneri, pata një debat, korabi shkarkon mërgjyshin. Kalojme dhe këzhvillimet nga futboli europian. Gjigandi Realit, Karim Benzema, 5 arsye pse meriton topin e art. Conference League, Bodo, Makthi i Romës, kumbullës i anulohet gol. Bodo Glimt ka mundur Romën 2-1 në ndeshjen e parë çerek finale të UEFA Conference League, finalja së cilës më 25 maj zhvillohet në Tiranë, Air Albania. Liga e Europës ngec Barcelona, dasmë pa fest në Frankfurt. Yll Juventusit, Dybala i ofrohet Milanit, jap se mund të bëhet. Inter i shënoi do pjet, Inzaghi i falet Koreas në Verona, në fakt ndeshja është në asur të shtunën Inter Verona në San Siro në orën 18. Ishte gjithçka në Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasyrë e shtypit për ditën e sot me numri kësaj të premte e për datën 8 prill të vitit 2022.